Just Cam fric fara. Mi-a fost, mi-a. Camera mea. Mi-a camera mea. Ce e problemă, rugă-mi poate, că am cercuat, ce aia. Mă stau mă nouă, se cam fric mi-a fost, hai. Un criu plec, cam fric. Tu ești prap dreptul e pe un de ce sunt furnizon? Școlul? Gjithnatën rrimta të pim pa kujtë për dëmëni. Edhe kanë shpit këtu, shifes gjithë antarët janë këtu. Në Gollobord nuk ka vu dorë njeri. 30 vjetë demokrati. Gaura e shupendës e lartë ka vde Gollobord. Vjen në një me fitu votat, do bojmë kështu, do bojmë ashtu. Kur gjo? Ujtë të pishëm jo, vëdit jo, gjade jo. Një pasurohet. Të gjithë desin! Qëra është Gollobord e ka lanë shumë rapër. Shumë rapër! Shikojnë vetëm bulqizën, shupenzën, për shkupin. Ska vute rrë. Edhe ne jemi divran. Ose të kalojme Macedonin. Ma mirë të kalojme Macedonin, sa të meri... Mos të jemi të jena shqiptar. Turpo që themi jena shqiptar. Si Edi Rama, si Sali Berisha, gjdo... Njëjta. Gjithë për ujtë edhe rruga. Ujtë nuk kemi me pi ujtë. S'kena me pi ujtë. Për të jetuar. Po skemi, nuk është, në kanë lanë mrapa shumë. Në kanë lanë mrapa shumë. Ujtë të pishëm. Do mos neve Gollobord, nga që Renecë e këtej në kanë lanë shumë. Gaurë e shupendës kënej. Ka, as ujë, as gjë, shteti nuk në ka pa fare. Vetëm kërkojnë votat. Kur vjen votat? Kur vjen dita e votat? Vrap votat. Atere vrapojnë. Vrapojnë. Ne... Neve dum uj, drita, nuk dum gjë tjetër. Ujtë të pishëm nuk kemi, bën atë. Ujtin e kanë 3-4 shpije ujtin. Tër shtet nuk ka. Problemet në fshat nuk kanë të sosur. Për arsye se në radhë të parë ujtin ne pishëm e kemi pas probleme dhe e kemi prapë. Disa herë unë si krye plake kam bërë problem edhe me Melen Damzin, edhe me Lefteralën, si kryetar edhe ekzistues është, që të bëhesh të si që janë fshatrat e tjerë tu. Ne në radhë të parë nuk kemi ujë edhe ke shkolla, nuk kemi ujë ke xhamia. E kam ngrit këtë problem edhe në mbledhjen që kemi bërë ke shkolla me Melaimin, po edhe në mbledhjen tjetër kur erdhi Lefteri për të bërë buxhetin e 2020-s, edhe i kam thënë që kam shumë probleme me ujtin e pishëm, edhe ankesat janë të ashtu, duket vetë, ja ku është, për arsye se mbaroj puseta, është koriku, tani çdo gjë kam mbaruar, edhe ujrat shterojnë. Po mendja mos na shteroj të paktën. Kemi mundësi që t'i bëjmë këto gjëra. Jemi pa ujë. Edhe fshati është katandis keq, për mendimin tim.